E ta është të dashur, erdhi koha për mysafirin e ditës, se sot e kam një vajzë shumë simpatike me mua, na vije nga Prishtina, Ana Dormakun. Ana është vetëm 8 vjeçare, por që tash më ka nisur karrierën e saj si këngëtare, apo jo, Ana? Atëherë, Ana, se ne veç se po flisim dhe më tha që ke kënduar gjithmonë, apo jo? Po. Çka të pëlqen më këndu më shumë? Gjithçka? Po. Tash je 8 vjeçe. Shkon në shkollë të muzikës apo jo akoma? Jo akoma. Dëshiron të shkosh, ke menduar? Po. Edhe të parapëlqen ndonjë instrument apo mendon vetëm si këngëtare një herë? Si këngëtare. Si këngëtare. Deri tani ku ke marrë pjesë, në çfarë festivale apo koncerte? Unë ku marrë pjesë në festivalin Fluturat. Kom këngë një këngë. Si quaj kënga? Lazdrane. Lazdrane. A jeti Lazdrane? Sa ke bërë prova, besoj, për paraqitjen tënde në festivale? Po, kam. Sa mori ko provat? Nuk e di. Nuk e di. I mbaj në Prizren, apo ja? Po. Ke kënduar në vendet të tjera? Jo. Po në Shkup do na këndosh? Së shpejti. Atëherë, kush e zbuloi talentin tënd për muzikën? Mami. Mami, si ndodhe? Ishe duke kënduar dhe ajo tha... Po. Kom ngu këngë, tane aje ka po që di mirë, tane e kena bu. Ke kënduar më shumë, Dhe... Cilë këngëtar të pëlqejnë më shumë? Këndon ndoshta dëgjon muzikë të huaj, apo muzikë shqipe? Shqipe. Kë për shembull? Shumë këngë. Nuk e di. Si kush do të na bësh kur të rritesh? Melinda. Si Melinda? Melinda nëse nuk a bësh të repera, apo jo? Po. Ti do bësh repera, apo vetëm këngëtare? Këngëtare. Vetëm këngëtare. Tani je në klasë të 4. Në klasë të 4. Dhe si Adel, po ashtu, këndon para shokëve dhe shoqeve të tua, këndon në festat të shkollës? Po, këndon. Ke kënduar? Ju pëlqen shoqërisë tënde zërit? Mami më ka treguar që përveç këngës që do të ndëgjojmë më vonë, ti je në përgatitje edhe të 2 këngëve të tjera, apo ja? Mund të flasim pak, apo janë surprizë? Apo mund t'i tregojmë pak? Po. Çfarë këngësh janë? Për çfarë bëhet fjalë? Kanë titull apo akoma? Nuk e di, ama unë kam e kënu këngë për Drenicë. Për çfarë për Drenicën? Është këngë patriotika? Po. Kur do paraqitet projekti? Kur do lancohet kënga? Nuk e di, nuk e na vendos, ma... Por që është në përgatitje e sipër? Po. Të pëlqen ty kënga? E ke përfunduar komplet, apo ka akoma punë? Jo, e kom përfundu. E ke përfundu? Jo, nuk e di. Po kënga tjetër? Jo, veç një këngë. Për momentin e kemi vetëm këngën për Drenicën. Po. Mund ta ndëgjojmë pak tekstin? Hajt na trego pak. O Drenica ime hapja kullës derën se, po vjen liria bashk me praverën hej. Toke duga gjinit jo, nuk bëhesh tjetër se, del bukare prap nga magja vjetër hej. Kam dhe pak baroca, me tjek balkonin prap, të 7 kraj litkat, me mani zonin hej. Se unë jam Kosova që e kam adet mori nga një pasho, me mytë për vjeto hej. Shumë bukur, të lumë. Faleminderit. Do ishte bukur ata kishim për festën e nëntorit, apo jo për pavarësinë në Shqipërisë? Ndoshta do e kemi. Mendon kur të rritesh të vazhdosh të këndosh? Po.
E din pak a shumë se çfarë muzike, apo akoma jo? Për festat të shkollës ke kënduar? Po, kam kënu për një qeshore. Për një qeshore, për ditën e fëmijëve? Po. Dhe çfarë emocione kishe? Nuk e di. Të bukura? Po. Ke më shumë emocione kur ke kënduar tek fluturat para shumë njerëzve, apo kur ke kënduar për një qeshore ndoshta para shoqërisë tënde? Cila ishte pak më ndoshta emocionuese apo më e frikshme? Te koncerti fluturat. Te koncerti fluturat. Deri më tani ke marrë ndonjë çmim? Po. Çfarë çmimi? Do zbulojmë një herë tjetër. Do na këndosh tash pak, ose neve do ndëgjojmë dhe më vonë, por do na këndosh pak edhe këngën Nëse bën, që këndove tek fluturat. Po. Mundet? Hajta ndëgjojmë pak. Jam një vajzë gazmore edhe lozonjare, shpesh jam te kanjuze, besa dhe lasdrore, fenomene mësojnë, krejt më gjelozojnë, edhe vajzat e mahallës edhe ato në shkollë, Jam shumë e se fas, bushur me se vda, për qefim ka rritur nana bashk me baban. Jam shumë e se fas, bushur me se vda, për qefim ka rritur nana bashk me baban. Une nuk dorëzona, e kam një synem, duat jem gjithë para është premtimi em. Motrës të madhe shpesh ky fakt si pëlqen, pse gjithmon jam une para në rend. Gjogji hallat e zjadoja thujnë se shumë premtoj, jam e zonja për gjithë shka unë po mendoj. Të lumt. A janë të vërteta këto fjalë? Je Lazrane, je lozonjare, të ndëgjojnë të gjithë? Po. Pse? Je më e vogla ndoshta? Jo, unë jam e mesmja. A je mesmja, por që ndoshta me sharmin dhe këtë sa këndshme që je, ndoshta i ke bërë gjithë për veta. Ke frik apo emocione kur ngjitesh në skenë? Po, kam. Pak. Pse? Edhe çfarë i thua vetës? Që ta qetësosh? Thëmë që unë jam e fort edhe do të mja dalë. Bravo, të lumt. Dhe deri më tani, ke dalë, ke këndu, edhe gjithçka ka shkuar bukur, apo jo? Tek fluturat kishim dhe korin mbrapa, apo jo? Të fëmijëve, apo nuk kishim? Kishim të fëmijë të tjerë në skenë, që këndonin bashkë. Po. E ndihmon pak, ndoshta atë frikën nga skena, kur ke edhe fëmijë të tjerë afër? Apo pra vëmendja është të gjitha te ti? Mami the që ta zbuloj talentin. Po. Të shtyn të këndosh. Po babi, çfarë mendon? Po edhe babi mendimin e njëjtë. Edhe babi mendimin e njëjtë. Motra dhe vëllezër, çfarë ke? Unë një motër edhe një vëlla. E ata çfarë thon? Ju pëlqen kur ju këndon? Po. Se besoj këndon gjithë ditën në shtëpi, apo jo? Thon ndonjëherë mjafton Ana boll, apo dëshirojnë të të ndëgjojnë sa më shumë? Dëshiroj të më dëgjojnë sa më shumë. Muzikë përveç muzikës shqip, ndëgjon? Jo, veç shqip. Veç shqip, përmende me lindën. Ndoshta kur të rritesh, do këndosh me të, pse jo? Keni në plane të marrësh pjesë në festivalet të tjera për momentin? Jo. Po shpresoj që ka me ndodhë. Po shpresojmë. Dhe shpresojmë që do na vish dhe këtej, se dhe këtej kemi festivalet të ndryshme, apo jo? Çfarë do ju thuash shokëve dhe shoqeve për muzikën dhe këndimin tënd? Do ju thuash që të presin sa më shpejt projektet e tua, me shumë padurim dhe shumë dashuri. Po. I na i përshëndet pak të gjithë? Ja, atje bëja u më dorë. Atëherë, unë u gëzova shumë dhe ishte shumë kënaqësi të kisha këtu. Shpresoj që ke kalu dhe ti shumë bukur me mua. Edhe do shihemi ne sërish, se presim këngë të tjera, apo jo? Po.
Ashtu. Atëherë të dashur, pas një bisede shumë këndshme me një vajzë kaq këndshme si Ana, ne e ndjekim performancën e saj tek festivali Fluturat me këngën La Zrana apo Joana. Hajde. Deri kthehemi sërish në studio.